është një problem që lind dhe këtu ka pasur të problematika që janë ngritur deri në gjykatën e Strasburgut nga shtete ndryshme europiane, është fakti kur dy persona kanë një marrëdhënie tyre jo martësore ose jo të njohur me ligj dhe gjatë kësaj marrëdhënie lindin një fëmijë. Për shkak një rast, unë mund t'ja u them se është goxha interesant për t'ja ilustruar më mirë kush është problemi. Shën që ka qenë një rast në Spanjë që është një vendim shumë i rëndësishëm që është marrë nga Serbia, dhe aty ç'a ndodhte. Dy persona kanë një marrëdhënie afat shkurtër, themi 6 mujorshe, si pasojë kësaj marrëdhënie lind një fëmijë. Vajza mbetet shtatzën. Burri është ai që e nxit dhe i thot shko abortoje, dështoje fëmijën sepse nuk le të themi duhet ta mbaj. Ndahet nga partneri, e mban fëmin, e rrit për 3 vjet, mbas 3 vjetësh partneri kujtohet thonë jo, unë do të njoh atësin, ky është fëmia im. Automatikisht, vetëm pse i njeh atësin, fëmia merr mbiemrin direkt të babait. Dhe thot nëna, po mirë, mos si ka mundësi të shih. I jap jetën. E lind, e rris. Kërkoj që ta abortoja. Për më tepër që ai se donte fare, kjo është ideja, po. Dhe vetëm fakti që i njoh atësin, legjislacioni spanjoll në atë kohë njihte automatikisht bjemin e babait. Morën kësaj dhe ja dhan atij, domethënë. Dhe ju në terma mund të paktën as nuk i trashëgova emrin fëmisë tim. E shikoni, këto janë realitete që ndodhin kohët e sotme, ka shumë. Po jo, mund ta refuzoj atësin apo? Jo, atësia nuk të refuzoj do të nëna, në qovë se babaj e nje dhe vërtetohet, sot bërë dhe prova të nëje për atësin, por ama legislacioni parashikonte që pasaj do duhet marrë automatikisht mbjemin e babaj. Edhe ne kemi një situatë të tjilë legislacionin tonë. Legislacioni jonë thot që nëse bashortët kanë bajtur mbjemrat të ndryshëm, ato për mbjemin e fëmijëve duhet arrin një marveshje midis njëri tjetrit. Mirë po, problemi është që po ligji thot që nëse nuk arrijet një marveshje, automatikisht vendosen mbjemin e babaj.